të gjitha të Shumë të atë. Ha Skënderi, o Skënder. Gëzuar e për shumë vjet. Gëzuar, faleminderit shumë. Ju dhe gjithë. Gëzuar, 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 gëzuar. Tano, po na bën ndonjë numër tash. Me gjithë qejf Skënder, po. Kishte me mu nevojit një, një bluzë nga ato të mjekëve. Po si po? Po gjë, po gjë. Ha, ja ku e ka shoqja da. Po, po. Amin. Shumë faleminderit. Bluzë mjeku nuk kemi, por kemi bluzë Kuzhine. Një më e bukur po të kuzhinës. Hajde, o po, po, hajde ti djalosh. Hajde vishu ti djalosh shpejt e shpejt edhe pak shpejt se presin edhe tjerë pas dere. Jo, doktor, po unë desha me E di more djalosh do të kam vizitu me kujdes, je shnosh si kokrra mollës djalosh. Hajde tani të lutem. Interesant. E, çfarë pune bën ti djalosh? Jam marangoz. Si the marangoz? Marangoz, bile marangoz specialist. Kështu? Do më thonë një punëtor? Mos do. Ha, atëherë kujdes djalosh, po. Ne me klasën punëtore duhet bëjmë më shumë kujdes. Zhvishu edhe një herë. Zhvishu edhe një herë. Kujdes, avash, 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 avash. Ashtu, avash, avash, djalosh. Merr frymë, të lutem. Merr frymë. Edhe një herë më thellë. Ashtu, edhe një herë. Kollitu pak. Kollitu, djalosh. Mi, mi, djalosh. E, a të kujtohet dhe se mos ke kalu në bronshit letë kështu në djersitje në Nuk kujtohet, e? Po mirë, në ato kolltuqet si janë në turizëm kështu, di t'i punosh ti? Jo, po si jo, bile edhe bufe po di. I punon bukur, e? Avash, avash, djalosh. Avash, avash, lutem. Po nga ato, që janë ato divanet kështu me sfungjer i punon ti? Po si jo, bile edhe kornizë artistike. Hape gojën pak. Po kornizë E bona artistike, hape gojën pak. Ashtu dhe shumë mirë. Po nga ato djalosh, nga ato kështu, që hapen e që mbyllen. Ato tavolinat dhe ato. Po si jo, për 12 persona, për 24 persona, për sa doni persona. I punon, ne? Një djalosh, je që i ftohën, po vishu, vishu, që mos na ftohesh më shumë. Vishu, djalosh. Ashtu dhe, ashtu dhe, avash, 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 avash. Tani, më thuj ti mu djali, si do të mi punosh ti mu me lustër apo me kështu me rimeso? Si të urdhnoni ju? Mirë, në një katalog të mirë besoj ke në shtëpi apo. Si diskuto? Mirë. Djalosh, si fillim do t'japim tre ditë raport. Pastaj në qoftë se nuk arrin, domethënë ti përfundosh, domethënë në qoftë se nuk e ndjen veten mirë, vjen edhe një herë, shohim edhe një herë. Kaq kemi mundësi, tri herë nga tri ditë kemi mundësi. Ashtu dhe, më fal djalosh në rregull. Po, aha, po nga ato, që janë ato, kështu, me dy kapak, që janë në, në dollap, që në mur, për kuzhinë. Po si jo, kontra bufe kuzhine. I punon, e? Po si diskuto. Po në rregull, fort atëherë, ne pas kemi mundësi me të kalu edhe në komision mjekësor. A, do më thonë, din ti punosh, din, e? Po si jo, mor bile di, të bëj edhe fejtone. Jo, për atë nuk kam nevojë se s'kam vend se ku i vë.